Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, me të vërtet krijues absolut dhe i gjithdijshëm është vetëm Zoti i Madhrishëm. Ai ka krijuar çka ka dëshiruar dhe ka përzgjedhur dhe vlerësuar nga krijesat e tij kë ka dëshiruar. Andaj i takon njeriut si qenje përzgjedhur me vlerësu dhe me përzgjedh dhe me çmu ata të cilën e ka çmu, e ka përzgjedh dhe e ka vlerësu Allahu Gjelle Gjelalu. Të nderuar vëllezër besimtar, në kuadër të temës së kaluar dhe duke pas parasysh faktin e datës së sotshme, dëshiroj me i përcjell në 2-3 mesazhe nga libri Allahut Azza wa Jall dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të ndershëm vëllezër besimtar, nuk ka dyshim se Zoti i Madhreshëm e ka vlerësuar njeriu, e don dhe ja dëshiron më të mirën të mundshme. Prandaj dhe e furnizon dhe udhëzon në vazhdimsi deri në ditën kur kthehet tek ai. Sepse njeriu është krijesë e vlerësuar e Zotit Madhreshëm dhe s'ka askush që mposhtë dhe turpron njeriu përveç njeriu veten e vet. Dhe njeriu ngritet në këtë dunja aq sa afrohet afër rrugës Zotit Madhreshëm, nënçmohet dhe degradohet jetën e kësaj bote, aq sa largohet dhe distancohet prej programit që ka caktuar Zoti i Madhreshëm. Të ndershëm vëllezër besimtar, kur e kemi fjalën te gjërat që i ka vlerësuar Zoti i Madhreshëm, e që është e pamundur dikush me i vlerësu, madje është e pamundur dikush me i rrit më shumë se ç'janë. Kthehemi te tema te çabja bekuar. E kemi thënë dhe po e përsëritmi kalimthi. Njeriu sot ka potencial, ka material, ka aftësi, ka kushte me ndërtu diçka shumë më të madhe, shumë më atraktive, shumë më perfekte se sa çabja. E ka këtë mundësi njeriu, por njeriu se ka një mundësi, cilën më ia dhon shejtrin, me ba të shenjt, s'ka mundësi. Mund me ndërtu, por s'mundet me ngrit në nivelin çfarë ka ngrit Allahu Gjelle Wala. Zoti i Madhreshëm ka kriju gjithçka. Dhe ai ka zgjedhur çka ka dashur. Për shembull, vëllezër, tokën e ka kriju Zoti. Po për pjesëve të tokës Zoti i Madhreshëm ka thonë Kurani kam përzgjedh vendet e shenjta dhe i kam përzgjedh xhamit. Allahu po thotë kështu. Çka nuk kupton që i kam përzgjedh unë? Keni pa njeriu edhe nëse s'hin xhami, kur vjen për rreth xhamisë sot ku vjen i shenjt. Sepse Allahu Gjelle Wala i ka dhënë mendje dhe frekuenca shpirtërore njeriu me kuptu, me detektu rëndësinë e një çështjes. Hiç nëse s'hin xhami, veç po rreth i mira, thotë këtu është vjen i shenjt. Nga po e din që është vjen i shenjt, sepse ka disa parime një që ka vendosur Zoti i Madhreshëm dhe njeriu shkon drejt sinjalit të Zotit të Madhreshëm. Vëllezër të ndershëm, Allahu Gjelle Wala po thot për çabën fihi ayatun bayinat. Në te ka argumente të fuqishme. Shumë s'po përmend. Dhe pasaj po thot men dakhalahu kana aminan. Kush hyn në te ka hyrë në garancion dhe në sigurinë e Zotit të Madhreshëm. Edhe këtu dashta me çuni mesazh. Vëllezër të ndershëm, gjatë gjithë historisë, çabja e bekuar ka qenë garancion për njerëzit. Edhe para ardhjes së Islamit. Njerëzit kanë bërë gjithçka, gabime nga më të rënda të mundshme. Mirë po kur janë afruar rreth çabës, në territorin e çabës, e kanë kuptuar se janë vendin e shenjtë dhe kanë nejt me një farforme turt sjellshme kështu me radhë. Sa që është transmetuar se kanë bërë luftë njëri me tjetrin deri në territor çabës. Kur e kanë kaluar kufinin mbrana territorit, i kanë desh ato armët, edhe kanë thonë tash jemi në shtëpitë Allahut dhe jemi të sigurt për një tjetrit.
Allahu ka dashur me i thonë njerëzve jeta kësaj bote do të më kanë çto vëllezër, e sigurt për njerëz. Nuk ka bre mundësi me jetu, me gëzu këtë jetë nëse s'ka sigurin këtë jetë, nëse s'ka paqen këtë jetë. Po njerëz nuk kanë me jetu miliona vjet, 100 vjet. A shumë me rëndësi paqja, siguria në jetë, që është njerëzit pa dallim ngjyrën, racën, përjardhjen, me shiju këtë jetë kalimtare, me lanë gjurëm sa të mund pozitive dhe më kthy te Zoti Madhrishëm. E Allahu po thotë kush hyn në ambrellën time është i sigurt. Na tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në jetën e bote 3 persona janë në mbrojtjen e Allahut xhalla wala, sigurinë e Zotit Madhrishëm. Një ka thonë personi i cili është në xhami. Vëllezër, kur të hyjmë në territoret xhamia, kudo që jemi, e dini që jemi në mbrojtjen e Zotit të Madhrishëm. Edhe ai që ki por rreth ti, që vëlla yti, shoku yti, dashamiri yti, edhe ai duhet me qenë i sigurt për teje. I sigurt. Allahu e ka bë haram edhe aromën e keqe në xhami, që mos muni i pasigurt tjetri. Se lema me fol fjalë kërsnuse, fyse, ofenduse, ose me vështërsu dikuna në xhami. Zban kjo punë të muslimanit. Sepse ka hin best Allahu xhalla wala. Edhe aromën e keqe ka bë haram Allahu xhalla wala, sepse i pengon tjetrit. Se lema diçka tjetër, për fjalëve ose për gjanave të këqija. Tha Rasulullahi, njerëz janë best Allahu azza wa jall sa janë në shtëpitë Allahu subhanahu wa taala. I dyti person që në besë dhe mbrojtjet Allahut azza wa jall është ushtari, ai i cili e braktis familjen, e lën pasurinë, lën gjithçka dhe del në rrugë për ta siguruar popullin, lirinë. Kjo është në mbrojtjen e Allahut xhalla wala. Ky çdo hap që ec është në kujdesin e Allahut xhalla wala dhe shpërblimi i tij është i madh te Allahu subhanahu wa taala. Dhe e treta tha njerëzit të sigurt në mbrojtjet e Allahut azza wa jall janë përderisa e veshin ihramin dhe në çabën e bekuar. Vëllezër të ndershëm, çka nën kupton të sigurt? E dini që në çabën e bekuar, në rreth atje me myt, me çkojën, me të kast, gati se të prishet haxhi, se edhe e ka garancion të Zoti Madhrishëm. Edhe e ka garancion, o sigurt. Se lemo diçka tjetër me madhe se kjo. Por njeriu nga njerë del për kufive njerëzore, që regullon, prish gjithçka, i shkel parimet. Por ato që shkelen parime këtë dunjas, ka një gjatësinit e se bote. Se Allah së lejon që dikush me i thy regullat që ka caktu Zoti i Madhrishëm. Pra është në besën e Zotit të Madhrishëm dhe e nin vetën të sigurt, edhe shpirti, edhe mendja, edhe ndërgjegja, sepse është në kujdesin Allahu xhalla wala. Çka nëse në tan jetën njerëz janë të kujdesshëm? Çish bëhet kjo tokë? Çka sikur këtë njerëzit me kanë të kujdesshëm? Tan jetën, jo vetëm xhami. Po dhe as xhamis me kanë të kujdesshëm. Çka bëhet kjo jetë? Kjo jetë i punxhon xhenetit pastaj. Njerëzit bëjnë vepra të mira, njën të sigurt, vjen në shprehje vlera, bëjnë gara për të mirën dhe shijojnë të mirën krejt. Dhe jetojnë të sigurt. Sikur se të jemi të njëjtë edhe jashtë xhamisë. Por jashtë si jemi të njëjtë. Allah po do më dhon një shembull se sa ka rëndësi paqja, siguria kështu me radhë. Të ndershëm vëllezër, me që sot është 12 qershori, dita e çlirimit të Ferizajt, që po nifët tashmë në historinë e re që e kemi përjetuar secili për nesh. Dhe pashtë të arsyeshme në shenjë respekti dhe falënderimi, mirënjohje ndaj gjithë atyre të cilët kanë kontribuar për lirinë dhe pavarësinë tonë. Sepse njeriu në këtë dunjë nganjëherë është borxhlim ndaj atyre që janë bërë sebeb për lumturinë tonë. Njeriu nganjëherë është borxhli ndaj atyre që kanë kontribuar për të mira që ti i gëzon. E nuk ka dyshim se më së shumti që kanë kontribuar për lirinë tonë janë ato që sot si kemi mesin tonë. Janë dëshmorë në rrugën e Allahut azza wa jall. Kanë shkuar në botën e përjetshme. Dhe ne brezat e ri, po edhe ne më shumë që përjetojmë këtë liri, do të jemi mirënjohës ndaj tyre derisa të shkojmë dhe t'ju bashkangjitemi në botën e përjetshme. Kur respekti për ta s'ka me përfundu, brez pas brezi, e lutja jonë e veçantë për ta është Zoti i Madhrishëm ti pas marr inshallah dëshmor
dhe pa dyshim se gjaku tyre është bë kuror I lirisë. E sot 12 qershori është dita e çlirimit të Ferizajt. Vëllezër të ndershëm, në Islam janë 3 parime shumë të rëndësishme. Në Islam parim është liria. Askush këtë dynja nuk meriton me jetu I robrun. Liri nën kupton me u zhvesh për robri se kujt tjetër. Për jashtim robrit ndaj Zotit Madhrishëm. Nëse meriton dikush t'i bëhemi rob, është Allahu xhallahu ala. Jashti askush nuk meriton që ne t'i bëhemi rob. Mos flasni për dikani I cili ka ambicie me pushtu toka të huaja dhe me pamundsu jetën brezave të rita t'i vendi. Si kemi borç, as 1 minutë s'kemi borç ndaj askujt me jetu si rob. Sepse jemi të lirë, na ka kriju Allahu të lirë dhe të lirë duhet me shiu këtë vend. Dhe në liri duhet me ndërtu. Pra liria vëllezër të ndershëm është parim që ka vendosur Zoti I Madhrishëm. Parimi I dytë I Islamit që ka të bëjë me shoqërinë është drejtësia. Vëllezër të ndershëm, nuk ka ardhmëri pa drejtësi. S'ka ardhmëri për një shoqëri e cila nuk është e drejtë. Nuk gjykon drejt, nuk vlerëson drejt dhe nuk jep hakin të drejtës. Nëse një shoqëri shkel mbi parimet të drejtësisë, aja ka me kalu shpejt në anarki dhe I bëhet jetë e vrasht, e pasigurt, dhe pastaj e keqja e merr për masa të mëdha. Pra drejtësia është parim që ka vendosur Allahu në tokë dhe njerëzit duhet I përmbahen drejtësisë. Dhe e treta vëllezër për parimeve të Islamit që lidhet me temën për çfarë po flasmi është barazia. Çfarë nuk kupton barazi? Nuk e kam fjalën të barazia gjinore, sepse ai që ka kriju këtë dunja I ka dado kufi. S'ka kush I ban barabar. Ne jemi të barabart para Zotit, para ligjit, por se jemi të barabart në konstrukt. Sa ai që ka kurdis këtë jetë o kon më I dishëm se ti. Po kur flas për barazi, po them Allahu na ka mësuar Kur'an që popujt pa dallim racën, ngjyrën, prejarjen janë të barabartë këtë tokë. S'ka përparësi I bardhë ndaj të zeut e as I verdhë ndaj të kuqit. Të gjithë janë të barabartë. Kjo është domethënë ligj që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Dhe për një shembull thjesht vëllezër. Se çka nuk kupton barazi në Islam. Në Islam është pyetje vlera, jo ka vjen ti, jo çfarë ngjyre ke ti. Por çfarë vlera, çfarë vepra ke ti? Por herë të parë në histori të njerëzimit, thehet miti I dallimit mes ngjyrave në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. 1400 vite më herët. Bilali ka qenë me origjinë pe Habeshes. Bilali, pe Etiopia sotshme. Dhe vjen si rob në Medinë, në Mekë, I shit në Mekë, e pranon Islamin. Dhe për me I tregu pejgamberi njerëzve, gjërata që vinë përmas, se s'ka dallim ngjyra te Allahu azza wa jall. Te Allahu ka vlerë ti çka ban si njeri vepra, jo pamja jote. Allah pejgamberi me ban muezin Bilalin. Edhe hyp në çapën e bekuar nalt atje, edhe e thirr ezanin. Ata që kishin mleth ndaj ngjyrave, njëri prej tyre tha, pe një fis arab, tha krejt mirë ky Islam, po unë s'u pe pranoj sepse po e ban barabart arabin me etiopianin e kështu me radhë. Po Rasulullah ishte I qartë, tha kush hyn në Islam, kjo është barazi. Kjo është vlerë, sepse Allahu na ka kriju gjithë. Deri në vitin 1952 janë shit njerëz të zinë për Evropë. Deri vitin 1952 njerëzit e zi janë shit për Evropë. Si rob. Historia dëshmitar. Ne muslimanët jemi kampion të vlerave. Ne flasim për vlera. Sepse para 1400 vite në ka bo barabar Allahu në shëriatin e ti. Wallahi nuk qënë pesh në gjyra as pa me çfarë ki. Por kanë me qu pesh në kanar neset e Zoti, vepra të Allah, çfarë vepra ke bon këtë dunja. Qa ke bon këtë dunja. Çfarë vepra të mira ke lan. Sa Allah si ban për shtypi fizionomia. Si ban. Ajo është I bukur Allahu xhallahu ala.
Ai s'vlerëson pas bukurisë e njerëzve. Bile tha pejgamberi sa hadith, Allahu nuk shikon fytyrat e njerëzve, sa janë të bukur, por Allahu shikon zemrat dhe punët e njerëzve. Pra vëllezër të ndershëm, 3 parimet e Islamit, mbi të cilat ndërtohet shoqëria. Një liria. Dhe ne si popull e kemi dashur lirinë, natyrisht nuk ka ardhur me lula, ka ardhur me sakrificë të madhe dhe ne jemi mirënjohës. Pafundësisht gjithë atyre të cilët kanë kontribuar për vlerat e lirisë. Dhe ne sot frymojmë të lirë. Dhe unë sen nuk e kuptoj. Nëse ne nuk e duam vendin tonë, kush po don me dash vendin tanë më shumë se ti? Nëse ne nuk e ndërtojmë këtë shtet, këtë vend, kush po pret me armë ndërtu? Kush? Pse ne shqiptarët e kemi këtë defekt kaq të madh vëllezër? Pse? Pse s'u po të kalojmë vetën? Për shka? Ky është vendi jonë. Këtu ne ka kriju Allahu xhelle wala. Ne do të me dash më shumë se çdo kusht tjetër. Kush do le të na vjen musafir mi se vjen. Por damaçin, zot shtëpijet me kanë na shqiptar dreva tona. E jo më shite, më përçaj, më po pikë pes. Por interesat karrikës me vunë pikpyetje por 100 vjetash me fatin e popullit tan. Liria në erdh, por ne duhet me ndërtu shtetin. E dyta drejtësia, ai i cili se don drejtësinë për veten se ato diku tjetër. Vëllezër, drejtësia nuk ka kush ku të konvenon ty. Po drejtësia është e drejtë, edhe kush të konvenon. Dhe barazia të gjithë do të jemi të barabartë, por do t'i vlerësojmë ato që meritojnë vlerësimin. Do t'i vlerësojmë jam i përparësi atyre që meritojnë me vlera dhe jo të bazuar në traditë ku diçka. Këto janë parimet e Islamit, do për shkak të kohës pe përfundoj këtu, duke lutur Zotin e Madhërisëm që edhe njerë të gjitha ato të cilët kanë kontribuar të vdekur e të gjallë për lirinë e këtij vendit, inshallah Zoti i Madhërisëm i shpërblen me të mirat e tij në këtë botë dhe me shpërblime të botës së përjetshme e neve të gjallëve dhe atyre që vinë pas neve. Inshallah ne mundson Zoti i Madhërisëm që të reflektojmë, ta duam vendin tonë, ta ndërtojmë vendin tonë dhe ta bëjmë këtë Kosovën tonë të dashur, të trevat tona shqiptarisë, të bëjmë vendet më të mira, më të bukura, më të dashura se sa çdo vend tjetër në dikun tjetër. Tu pe përfundoj, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.